Lajmin se Ukraina ka nisur tashmë kundër ofenzivën e saj për të dëbuar Rusin e tregoi një ditë më parë Vladimir Putin. E këtë shefi të Kremlinit ja konfirmoi edhe kreu Ukrainas, Volodymyr Zelenski, i cili u pa në disponim të mirë me avancimin e ushtrisë së tij në betejë kundër rusëve. Interesante, Putin e tha këtë për kundër sulmin ton. Është rëndësishme që Rusia ta ndjejë atë gjithmonë. Veprime kundër sulmuese dhe mbrojtëse në përputhjet me rrethanat po zhvillohen në Ukrainë, e se në cilën fazë janë, nuk do të them në detaje. Ky njoftim erdhi edhe pse Ukraina ka nisur një fushat për të fshehur aksionin e saj të përgatitur për shumë kohë me ndihmën e perëndimorëve për të dëbuar rusët nga tokat e saj. Megjithatë, Zelenski këtë informat edhe para kryeministrit kanadez që të shtunën erdhi papritur për vizitë në Kiev. Të dy liderët u përshëndetën ngrohtësisht me njëri tjetrin për të treguar lidhjet e forta diplomatike midis kombave të tyre. Pas kësaj, ata vazhduan për të ndërtesat diplomatike të gatshëm për të trajtuar çështje kritike. Por si që zakoni, pozimi për fotografinë historike është i pari. Pas kësaj, nisën diskutimet për temat që përfshin sigurinë rajonale, bashkëpunimin ekonomik dhe shembjen e fundit të digës Kakovka, e cila shkaktoi përmbytje të rënda në Ukrainë. Angazhimin e Kanadas për të ndihmuar këtë shtet në këtë konferencë e tregoi edhe shefi qeveritar Justin Trudeau, i cili u zotua edhe për më shumë mbështetje ushtarake për shtetin e Zelenskit.